Nuk ka raste të prekura me koronavirus në Shqipëri. Kështu e shprehu ministra e Shëndetësisë Olgerta Manastirliu ditën e sotme në mbledhjen task forces për masat kundër koronavirusit. Ministria tha se janë testuar 42 raste të dyshuara deri më tani dhe të gjitha kanë rezultuar negative. Dua që të informoj që Shqipëria deri më tani që flasim nuk ka një rast të konfirmuar me koronavirusin e ri. Edhepse në vënde qinë, si që është Italia, vjojnë të kemi konfirmime pra të rasteve të reja të koronavirusit të ri. Macedonia ka një rast të izoluar pra të konfirmuar me koronavirusin e ri, ndërkohë që Kosova, Malizi, Serbia, Hungaria, Turqia janë vënde që ende nuk kanë raste të konfirmuara. Shqipëria pra e përsëris dhe njerë, deri më tani, nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirusin e ri. Puna vijon me intensitet nga të gjitha strukturat tona për të vijuar testimet tek ato personat të cilët sipas protokollit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë konsiderohen si raste të dyshuara apo të mundshme. Deri më tani janë realizuar 42 testime të cilat kanë rezultuar negative. Ditën e djeshme janë konkluduar 6 testime për raste të dyshuar apo të mundshme dhe kanë rezultuar negative. Duaj që të mbështes edhe njëherë punën e të gjithë strukturave tona në teren, duke filluar nga mjekët.